Promovohet sot në orën 11 në Muzeun Historik, numri 13 i revistës shkencore Studime Muzeologjike, me në fokus 140 vjetori i Fanolit e 100 vjetori i marrëdhënieve Shqipëri-SBA. Lartësim bidetare rënjët italiane, alpinizmi e ndryshimet klimatike në botë, vinë sot në orën 18 përmes një ekspozite fotografike në Harabel, në të kultura malore shqiptare, fotografohet nga Fation Plaku. Firmat e 23 shkrimtarve të njohur shqiptar në një karrike dhe portretet e tyre në fotografi, projekti ka hershëmi Roland Tashos, ekspozohet për herë të parë, sot në orën 12 në qendrën e librit. Qelet sot në orën 12 në qendrën e studimeve për arbëreshët, ekspozita Prallat e Baladat Arbëreshe përmes artit grafik me punimet e nxënësve të liceut artistik. Pianisti Ardita Bufaj bashkë me artistë vegjël të talentuar mban sot në orën 19 në Galerin Kalo, koncertin Krishtlindje me piano. Vion të mbahet në Teatrin Kombëtar çdo ditë deri në 20 dhjetor në orën 19, shfaqja certifikata e martesës me regji të Driada Dervishit. Mbahet sot në orën 18 në Liceun Artistik mbrëmja poetike i Pushtuari dhe Nata me vargjet e Brian Sukës dhe interpretimin e Luisa Giovanni të Camujos, Driçim Xhepës e Artani Mamit.